Titut kryesor të gazetave e mërkur 15 janar 2014. Gazeta Panorama. Emrimet e reja, tatimet shkarkohet drejtoresha e Tiranës, largohet 3 muaj pas emrimit Vilmar Akipi, zëvëndsohet nga Androkli Kokthi i shtabit të PS-s, fituesit në drejtorit e rrethëve. Rama shpall 2182 vendet lira pune, urdhër ministrave të presin militantët në selin e PS-s, radhë të gjata në selin e PS-s për një vend pune në administrat, blokohet faqe online e zyrës së punës. Ujku i vërteti Wall Street po punon me qeverin shqiptare, letra e vajzës së mashtruesit të SBA-s për regjizorin e filmit. Samaras pret kodheli në Athin rishikim marveshjeve. 500.000 euro mjekimi gabuar për kancer pa ditet që SUT. Avokate i qytetit letër INU për punimet e kryeministria. A ka të drejt Omersoni nga Recep Medani, Papa Francesku dhe kriza e familjes në Shqipëri nga Gjergj Meta, libri me tregime Besa Miftiu rëfen ministrin e para 90-s. Gazeta Shekulli, pensionet sociale kush përfiton, ekspertin e Imballuku sqaron kalimin nga sistemi pensioneve mbi pagat te ai kontributiv. Sa vite pagesë sigurimesh duhen për pension social dhe pagesa sociale për ata që s'kontribuojnë. Ndëshkimet nga policia rrugore, gjobat e makinave rebelohen ministrat, Shekulli sjell reagimet e ministrave dhe të deputetëve të majtë të djathtë. Disa nuk kanë marrë njoftim për gjobat të tjerë debitore edhe pse paguan. Marrëdhënie në hulli europiane, ngroheshin nga soba me druas fiksohen nga tymi dytë moshuarit. Shëndetësia falas ja lista me 76 shërbimet pa pagesë. Plarent Ndreca, struktura e re shkurtohet 25% e stafit e Ministria e Arsimit. Rezultatet e maturandëve në anglisht janë fiktive. Debatet në takim i detek i në asve dhe regjizorve për filmin. Hebrejnë të mbrojtën shqiptarët nga lobet serbo-greke. Gazeta Shqiptare, punësimi në shtet, takimi me ministrat në selin e PS-s, qytetarët plotësojnë formularin për të takuar krerët e dikastereve. Djeshtë e rada e Ministres Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola, biseda me popullin çdo ditë pune nga ora 16 deri në orën 18. Restaurohet vepra e Kristajçi Ramës, kryeministri ndjek punimet në terren. Nis pastrimi i fasadës së kryeministrisë, Rama shkreli në terren. Vajza kishte infeksion, por e kuruan për kancer, pa dia 500.000 euro dëm shpërblim, Sonila Neço bëri kemioterapi. Barometër 24 fund marzis dështim, pacolli mbledhja mes dy qeverive në Vlorë të ketë projekte konkrete, Ylli Pinari kërkon lirin në gjukat, Soceanca, historia e Hersit, rukëtimi im nga kuksin e Eurovision, shoku i bankës Ramizalis pas lufte më shpallën armik, bordet të degeneruara kinastët shërë me kumbaron. Shqiptarja.com, si logaritet taksa e rembi ndërtesat, teritorin ndahet në tre kategorit, dyfishojë detyrimi për shtëpinë e dytë si pas vitit të ndërtimit, faturë më e rëndë për objekte tregtare dhe turistike, jasa do të paguhet për çdo shtëpi. Në Selim Blues janë vlerësuar protagonistët nga Fatmir Merkoçi, nën akuz zyrtarët e Mete leje 14 heceve për 3 muaj, na skandalizon vërtet piktura Origjina e Botës nga Gimfaja, satir politike nga Arben Duka, drejtësia turpi më i madh që ka Shqipëria, korrupsioni drejtësia dhe politika, ta filajtu përgjuan për atentatin e Çardakut, lista e drejtuesve të rinj të emëruar në tatimet, PS pas zgjedhje deri në ndryshimet administrative. Gazeta Tema. Politika, Tahiri akuzon gjyqësorin për Mziun dhe Zyberin, qeveria nuk i ndal padit. Hapet zyra e re e punës, Rama, modeli ynë ekonomik do t'ul papunësin. Intervista, pasuria më e madhe. Basha, hapja e BD-s nis nga Elbasani, stafetën ta marr Brezi i ri. Liria ekonomike, Shqipëria e 54-ta, problem korrupsioni, drejtësia dhe pronat. Fenomeni frangaj në Maqedoni trondit shoqërinë, pezullohet gazetaria që fitoi tenderin 1 milion dollar. Kryeministri Rama takim me babain e Januzajt për të bindur të zgjedh Shqipërinë. Editorial nga Merobaze, kush i trimëron të paprekshmit? Opinion, një reform që justifikon rimandatimin. Rrugicat që kërkonin rrugor nga Alçiko Çiko. Antena brenda familjes Kunati, strategji remediatike për ngjalljen e lulit dhe grigjës. Gazeta Shqip, koncensionet e fundit dy nën akuz, shkelje për 14 hece, Damian Gjiknuri bën padi për dy zyrtar të lartë metes. Korrupsioni, ministri Tahir reagon pas lirimit të Mziut, segmentet të gjykatës pështyn luftën tonë. Prokurori apelit Ajdari dënime të buta. Një uleks për drejtësinë në Shqipëri, emrat e drejtuesve të rinj të administratës tatimore. Goditet organizata që çonte luftëtar shqiptar në Siri, Tirana një qytet që meriton më shumë, Sabit Broka e Rama të mos i lër militantët në rrugë, Malakastër gjendet i vrar një 32 vjeçar, kërkimet për Julian Çelën në Sharr vazhduan deri në nëntor, anglezët janë të sigurt Januzaj do të zgjidhë Kosovën, Ermonela Jahu zhgënjimet dhe historia e saj e dashurisë, Hashim Taçi një rrëfim për luftën, për paqen dhe për politikën, një babë apo një nën për kombin. Gazeta Mapo, kontrolli në Meta vetëm për 3 muajt e PD-s, kallëzim për 14 hece. Greqia ofron ndihmë për integrimin, por kërkon varrezat. Basha në Elbasan ka ardhur koha që brezit të rit i besohet stafeta.
Shqipëria përmirëson lirinë ekonomike me taksën e sheshtë, gazetari me letra, tha që presidenta apo kryeministri do e vendos pas zgjedhjeve, shkencë Europa më shumë kërkim se SBA, përgjigje ndaj një poeti në emigracion nga Yllita Liçka, satira politike si mjet revolte që i mungon Shqipërisë, por jo Kosovës, afër dhe larg Lazaratis s'është vetëm çështje policie, thot ministri, por a ka plan? Gazeta Dita, qurokracia, një vëzhgim, disa kablogramë diplomatike dhe rrëfimi ironik i një ish kryeministri, një shpjegim i munguar mbi nevojën e politikanëve dhe zyrtarëve shqiptar për t'u ankuar nëpër ambasada. Një takim i dy ditëve më parë dhe disa kablogramë të ambasadës amerikane që tregojnë frikën e krerëve të shtetit shqiptar nga njëri tjetri. Pse ky besim zero i shtetit ndër vete? Çfarë ndodh shtetarëve shqiptar? I thrasin apo shkojnë vetë nëpër ambasadat? Çfarë thot rreth kësaj një diplomati huaj? Cilat janë ambasadat në Tiranë ku bëhen rrëfimet më të shpeshta dhe cilin ambasador ka telefonuar Josefina Topalli me urgjencë në 2 të mëngjesit pas arrestimit të Berishës në nëntor 2000? Çfarë u thoshte ish kryeministri Meksi ministrave të tij dhe ironia e tij me pyetjen ku shkojnë të ankohen ministrat shqiptar? Disa për të qenë më të sigurt shkojnë në dy ambasada rradhazi. Faksimilet policia, deputetët Kastriot Islami dhe Shpëtimi Idrizi me 21 gjoba të papaguara, kreu i partisë dhe statuti, Mziu Gate ose Liria Xhelalit, korrupsioni dhe një opinion mbi pyetjen çfarë i trimëron të paprekshmit. Sindroma e Pallatit të Vlorës, Basha mbledh sot PD-n e Beratit në një godim paleje. Përse demokratët e Beratit mendojnë që Basha e zgjodhi Enkas? Koha jon, Lulzim Basha, revolt popullore, rrëzim të kryeministrit Edi Rama. Nga Elbasani, lideri i opozitës paralajmëron fillimin e protestave pa mbarim kundër qeverisë. Zbulohet skenari në fillim demonstrat në Shkodrë e Lezhë, më pas zbret në Tiranë në krejt Shqipërinë, policia në alarm. Tirana, kryeqyteti i plurit dhe betonit. Mos e lusni Janusajin, Muzeu i Shpatit strehë arkivolesh. Nis goditja e koncensioneve denoncojnë zyrtarët e parë. Liria ekonomike por dhe shumë korrupsion në Shqipëri. Valbona aty ku zotit e natyra dëshmojnë bujarinë. Zëri popullit, punësimi, Rama, marrëdhënia e re e shtetit me qytetarin, koncensionet e hidrocentraleve, dy ish zyrtarë në prokurori. Rilindja demokratike, Basha, mos luani me fatet e shqiptarve, masakra e Dakos, kjo është babëzia socialiste. Integrimi, marrëveshja në Prizren pozitive e hapësirë e re për të dy shtetet, intervista Petrit Vasili. Meta McGovern, kreu i kuvendit prej ambasadorin e Kanadas, komuniteti i mirë integruar shqiptar në Kanada, urë shkëlqyer bashkëpunimi mes dy vendeve. Gazeta e Sportit, presion Bashës mbaj premtimet, ofertë çmendur Kuksit tenton Salihin, gjithë si thumbon kryetarin e bashkisë, Tiranën e bëja vetëm unë, ekziston akoma si mundësinë të ardhmen s'ka mëqur dorë. E konfirmon presidenti i skuadrës nën kampion, i ka bërë një ofertë maramëndse, por ai do të luajë jashtë vendit. Seedorf merr komandën e Milanit, Berlusconit nuk i thuhet dot jo. Churchi pran kalimit të Juventus, Hernanes e bori rënë drejt Interit. Portugezi, prapa skena me Cristiano Ronaldo nisha shumë Manchesterit të Fergit. Polemika për topin e ardhshëm, vota ende e formuar. Të kujt afrojnë Nysen Belliun, tifozët nuk duan lojtar Stoli. Sulmuesi Fortunato do pagesë të lartë, stelin stërvitje me ekipin. Panorama Sport, kaos te Tirana, ataka e bllokon Mario Morinën, tifozëve USOs Durimi protestojnë për gjendjen e skuadrës. Presidenti është i Skënderbeut. Probleme dokumentash edhe për Deliçin. Loret Sadiku zgënjen FSHF-n do luajë për Kosovën. Seedorf nuk mund t'i thosh ajo Berlusconit, dyshime për votimin akuza FIFA-s për Ronaldon. Rafael Cristiano jap se qava në ceremoni, Ribery i hidhuruar nuk mjafton të fitosh të gjitha. Manchester United, djajt ofron 100 milion euro për Pogban dhe Vidalin. Mazreka me blerjet e reja ndryshon objektivi, Ragami e Martini ja çfarë duhet skuadrës, humor dhe pak gjumë vlonjatët e raskapitur. Shkëlqen Berisha kualifikohet Lazio, revolte basketbollit e ikin drejtuesit.